Mirë, jemi rikthyer në Mirëmëngjes Shqipëri, dashumi që jemi vendosur tashmë në pjesën e tretë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Kemi ndjekur një problem, një përmbledhje të situatës në Turqi. Sigurisht që numrat të ndryshojnë minut pas minuti, referuar këtu edhe numrit të viktimave që ka shkaktuar pikërisht ky tërmet, i cili për momentin është në kuadrin e 4300 viktimave dhe mijëra të plagosurve. Tashmë do të shkojmë në një lidhje me Skype sa i përket gazetarit që ndodhet pikërisht në Turqi, zoti Sokol Brahaj. Mirëmëngjes, zoti Brahaj. Mirëmëngjes. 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 Zoti Brahaj, së pari, edhe për ndoshta për informacione për përditësim, si paraqitet situata në këtë moment, ne kemi informacione aq sa mundemi të marrim në kohë reale që janë mbi 4300 viktima dhe mijëra të tjerë të plagosur. Por çfarë mund themi me detaje si pasqyrohet kjo në media turke? Po, numri viktimave ashtu si që thoni, por ta numri viktima është i bashkuar, do thënë edhe me Sirin, kurse unë këtu dhe Turqia janë të fokusuar më shumë tek pjesa e Turqisë se sa në pjesën e Sirisë, dhe unë dhe flasë për ndërtimin e numrave që tani edhe Ministri Infrastrukturës tani, 5 minuta para dhe ende vazhdon përmendimi për mediat e ministrit. Deri më tani në Turqi janë 3381 persona që kanë humbur jetën. Janë 20420 janë persona që janë plagosur, janë të plagosur nga tërmeti. Dhe ka 5775 ndërtesa që janë bërë rrafsh për tokën gjatë që nga tërmeti i parë dhe deri në orët e tani në orët e fundit, sepse rrezimi i ndërtesave vazhdon ende, se ka lëkundje shumë të mëdha. Ata lëkundjet janë 5 ballë, 6 ballë, ka një tmerr i vërtet, kurse deri tani në vendet që ka arritur të merret informacioni dhe të bëhet inventari i rrezimeve, flitet që janë 11302 ndërtesa që kanë marrë goditje. Nga këto 5775 janë bërë rrafsh me tokën, siç e shihni aty në që keni në ekranin tuaj tani, ndërtesa jo të vogla, ndërtesa jo kioska, por ndërtesa me një popat të konsiderueshme, me familje të konsiderueshme që dhe shumë problematike dhe shumë kaotike në këtë çase. Kurse që 28-or që është bërë tërmeti, janë mbi 285 tërmetet e tjera që kanë ra, dhe gjysma e këtyre janë mbi 5 balsh. Kurse edhe në fundit që tani, sa e tha ministri, në atë zonë ku ka ra tërmeti, aktualisht gjinden 13.5 milion banor në atë zonë ku ka pasë e përqendrën dhe në ato 10 qytete që janë dëptuar nga tërmeti. 13.5 milion banor, kjo është lajmi. Pra në 10 qytetet janë 13.5 milion banor, por nga këto janë vetëm evidencat prafërsisht, Brahaj, referuar të gjitha të dhënave që citove pak më sipër, duke pas parasysh dhe popullsinë në këto 10 qytete të prekura. Sa mendohet ose përfytyrohet të jenë banor cilët janë prekur? Edhe që vijojnë të kërkojnë grupet e kërkim shpëtimit. Te këto, prafërsisht pavarësisht se nuk mund të japim një numër të tillë, por shifrat janë mbaramendse. Turqit, autoritetet turke, deri tani nuk kanë dhënë shifra reale në këtë aspekt, por vetëm ka rrëzimi ndërtesave që fjalë 5.000, domethënë, kur ato i keni këtë parë, ka pa gjithë bota në televizor dhe në shëndë të esa lajt, edhe rënja tërmetit në orën 4 të mëngjesit, kur populli pëtushe, gjithë populli ka qenë mërëna në gjumë, kjo është meri, por shifër është pa mundsh me përdojnë, vetëm duhet pritur dhe më thënë numrat, shifrat reale, e përditësim e tyre, updateimin e tyre, por si që atëm, nuk të dhe të një shifë, por... E qartë, me gjithë, zotë Ibrahim, nëse është bërë një analizë dhe në momentet që flasim saj përket edhe kohës ndërtuar të pikës ndërtesave që janë rëzuar, ka të dhe kjo me kohën e tyre të vjetër që kanë egzistuar, apo me cilësin e ndërtimit ndërtesave të reja, konkretisht, qëfar mund të themi për këtë problematikë?
Për te kam, jam mundu t'i djekë sa më shumë, dhe më thonë, a janë faktet e tërmetit që rëzëm dërtesat, apo është fakti jo, fakti njëriu që nuk i bëm dërtesat e... E sepse këtë lojë tërmetit që rranë në djenë e Turqi dhe vazhdojnë të bjenë bitë të qiret, si që ta është 25 e pas tërmetit, këtër përja punin as lajmë, as nuk janë as qeshti për të bërë lajmë. Dhe dërtesat të janë të gjami të vjetra, kishat të vjetra, shrekullore, mira, qitë mira shrekullore, por të është faktori njëriut. Kjo është keshti, sepse në atë zonë, nëse e kene parë dhe djekë, janë rëzua dhe shopping sende që jende tretare të mëlla. Të mëlla dhe që jende tretare të ka një jetë gjatësi 20 vjeqare, atë maksimum janë 4-5 vjeqare. Edhe mes gjithë atyre palatëve, e njëta firë, palatë ka 27-8 kate se saj, si këtë otë fix, bjen një palatë në mes, dhe më thonë, është njëta firë me njëtë material. Dhe një përpiqe me balë për një qytete moderne në këtë dojë mënyrë. Në këtë dojë mënyrë, dhe më tonë është vetë faktori i... është faktori i etikës e njëriu që nuk ka bërë ndërtimin e duhur, në kohën e duhur, sepse Turqia është vend që ka jetua me tërmete, është vend që ka tërmete vazhdimisht, kështë se dole për herë të parë, dhe sidomos ajo zona atje, Kahraman Maraş që quhet, është një zonë që kam bi 2 vite që është bërë si zonë pilote për kimë, sepse u pristë një tërmet një malë. Jo në këtë dojë mënyre, jo në doshta, ka që për 7.1, 7.2, si së më logë të tojë që ne e pritëshim, a, po për datë, në më lishtë nuk e dishë ata. Kurse tërmeti i dujë që bjenë pas 8 orëve që rafë tërmeti parë, kërë ka qenë i pa imaginuar, i pa mënduar në shkencën e sismologjisë, në më thonë që tojnë, jo vëtëm Turqit, por mësa kam gjithë që dje gjithë shkencën e sismologjisë në për mbot. A e dytë nuk u priste. Me gjithatë, Brahaj, në fakt referuar opinioneve që ne kemi mundur të marim këtu nga sismiolog shqiptar, të dy tërmetet janë cilësuar nga ekspertët shqiptar si dy tërmetet kryesore ose të përbërë, thënë ndryshe në gjuhën sismiologjike. Nga nga tjetër, çfarë thonë sismiologët në Turqi? Cila është plaka e cila ka shkaktuar, pra ka krijuar këtë dëm të tmerrshëm dhe këtë tragjedi të madhe? Po, në fakt... Normalisht që më nuk jam ekspert i sismologjisë, por në ditë të tila normal që Europi është të duruar të dëgjojë, të lexojë, apo të merret në këto gjëra. Këto kanë qenë dy pllaka të ndryshme, jo një largësi shumë të madhe, disa kilometra larg njëra tjetrës, por totalisht pllaka tektonik, apo jo, në Shqip, në ndyrën e... Këto pllaka janë të pavarura nga njëra tjetra, dhe shpërthimi energjisë, më thënë, në dy këto vendet, veç e veç, në një kohë shumë afrianti, 8 orë, kjo, në sismologët të shlasin që dhe të pitjet pas tyre të dy tërmeteve të mëlla, dhe tjetë edhe me madhë dhe ka, dhe më thënë, nga të sismologët që tojnë padhen urdhër shteti, organet kompetente, asë që mos gaboni, mu fut në tërtesa, biles, edhe ato që jutojnë që mund të hyrë në këtë ndërtesa, se të janë, amam nuk kanë rrezik shmëri për probleme nga tërmeti, dhe më thanë, për sëri ju mos u futni, sepse tërmeti një pas njëjtë, kja është gjë e parë në historinë e sismologjisë, të paftën kështë shprejnë ata, edhe du të kemë kujdes se të mundësirën në tërmete edhe matë mëllaje se sa kanë qenë. Dhe për të mbetur të e kjo temë, zoti Brahaj, dhe ndoshta për ta përmbyllur, ju vetë në cilin qytet jetoni dhe si është përjetuar pikërisht të tërmeti në qytetin ku jetoni ju dhe a vazhdon të ketë panik të qytetarët? Po, unë jam 1500-1800 km largë zonës ku ka ndodhë tërmeti, unë jam në përëndim të Turqisë në Izmir, jam shumë ma afër jush 1100 km largë Tiranës. Normal, populli atje shumë në panik, por atë populli Izmir, se më ne para 2 vjetë vetuam një tërmet shumë të madhë që humbëm qindra jetë dhe me qindra ndërtesa, por kishtë fati i mirë që tërmet Tiranë në 30 pas dreke, dhe normalisht që njërës gjithë në shqipjatë të tyre, sepse ishin në punë, aty ishte një fitore e madhe, kurse paniku po, Turqia dhe Turqit, kërë dëgjojnë fjallën, tërmet me përte që
hynë në panik, dhe kjo është gjë normale dhe një katastrofe të tillë, kjo e gjithë bota e shef me lëtë në zemër, dhe të liqëra në zemër për këto, edhe populli i Izmirit, për e gjithë Turqisë, nga ana humanitare, nga ana shpirtore, çdo pjesë e shtetit, çdo mini bashki, çdo kryeplak i lagjes, por edhe universitetet, të gjitha institucionet dhe personat, domethënë ka shpreh dëshirën, dashurinë, dëmshurinë dhe forcën e tyre ekonomike për të ndihmuar zonën dhe njerëzit që janë ndikuar nga ky termet aty. Kam edhe një pyetje. Paniku është në masë. Kam edhe një pyetje të fundit, Braha, sigurisht që çdo detaj që përcillet është i rëndësishëm. Në fakt edhe solidariteti po aq është shumë i rëndësishëm në këtë moment. Por në aspektin shëndetësor, cila është nevoja emergjente që kërkohet nga ekipet mjekësore në këtë situatë? A ka nevoja për dhurim gjaku dhe si nëse po si janë përgjigjur qytetarët kësaj nevoje? Ka dishmëri për dhuruar gjak dhe për qenë sa më afër e sistemit mjekësor? Greta, po, kjo ka qenë pika kryesore, në fakt që gjysmëna e Kuqes, ata këta organizohet nga gjysmëna e Kuqes turke, ka qenë shumë problematike, gjaku është gjëja që kërkohet urgentisht nga doktoret, nga mjekët, në spitale, në fush, në spitale qytetare, në të gjitha aspektet, dhe populli i Turqisë është shumë interesant, do të thonë që të dhurojnë gjak jashtë mase dhe paqen tërmetet, paqen gjëra, por dje me kërkimin e me të pronëtimin që bëri gjysmëna kuqe që kërkohet gjak, do të thonë me miliona njerëz pranë spitaleve për të dhënë gjak, por edhe kapaciteti për të marrë një ashtu aq të madhe nuk ishte, thënë drejtën, dhe ka vazhduar edhe natën dhurimi i gjakut, kurse deri në orët e para të mëngjesit, sipas prononcimeve të gjysmës së Kuqe, shpreh që gjaku i kërkuar tashmë është rezervuar, ka hyrë në rezervat e gjysmës së Kuqe, por jeni të lutur që më me avashësi, domethënë jo më shkumë bë grupull ke spitalet të krijohet edhe panik në për këtë vende, por më me qetësi, përsëri gjaku është gjëja më e madhe që kërkohet tani nga mjekët. Qartë, faleminderit shumë zoti Braha që ishim bashkë dhe sigurisht për sot informacionet më të fundit në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri, jemi shumë i njohur për këtë lidhje. Faleminderit. Ditën e mirë. Faleminderit.